Prekazi përkujtoi sot në 36 vjetorin e rënjës dëshmorët Tahir Enebih Meha. Me kurora lulesh e një minut heshtje, familjar, miq e qytetar nderuan veprat e dy dëshmorëve të rënë për lirinë e Kosovës. Lufta e heroizmi i tyre, i shfaqur në maj të vitit 1981, u tha se ishin shembull për rinin shqiptare. Heroizmi dhe lufta e mihajve në dekada dhe sot është motiv më i madh për secilin nga ne, për të ndërtuar dhe fuqizuar shtetin tonë, Republikën e Kosovës. Dashuria për atë dhe e heronjme të kumbit dhe të jetë, edhe për gjeneratat të ashme bërim, frimzimi, patriotik, për dhe pjesë rëndësishme mbi cilin dhe të ndërtuet e ardhmja e femive dhe një për vetanë. Për pavarësisht sakrificës e tyre, u deshën të kalojnë 36 vite, për t'ju njohur statusi i dëshmorit, Tahir Enebih Mehës dhe 10 dëshmorëve të tjerë. E se kjo ditë do të vi, e besonin edhe familjarët e tyre. Kemi besuar fuqishëm në institucionet e shtetit në njohjen statusit dëshmor. Familja Meha apelon për një unitet kombëtar, shoqëror e politik, që të punojmë për vendin dhe popullin dhe amanetin e dëshmorve të realizojmë. Megjithatë, familja Meha këtë vendim të institucioneve po e konsideron të vonuar. Ma herët të duft, shumë njëhne e lumëtër që kena marë, pra dhe tash nuk u vonë, që me bërë. Tahir Enebih Meha u vranë më 13 maj të vitit 1981. A ditë forcat të mëdha policore e ushtarake të ish Jugoslavis rrethuan kullën e Mehajve, derisa këta të fundit ju kundër përgjigjen me armë. Qëllimi pushtetit të atëhershëm ishte arrestimi tyre. Sulmi ndaj familjes Meha, ku u përdorën edhe helikopter, zgjati nga mëngjesi deri në orët e vona të mbrëmjes. Aktiviteti për përkujtimin e këtyre dëshmorëve, që u organizua në kullën muzeit të Tahir Mehës, u bën nga komuna e Skënderajt, në bashkëpunim me shoqatat e dalë nga lufta e UÇK-s dhe familjet e tyre.